Mirëmëngjes nderuar miq, takohemi në këto momente në fakt të shakimit dytë për ditën e sotme pas sprint race-it që kemi transmetuar në orën 5 të mëngjesit, ndërkohë që tashmë do të presim të gjithë së bashku dhe do t'i ndjekim më pas provat zyrtare të çmimit të madh të Kinës. Është gara e 5 sezonale dhe gara e parë e sprint race-it, e cila është mbyllur me një fund, po themi, deri diku të pritshëm për shkak të asaj që ka bëri Max Verstappen, por realisht lajmi i mirë është që Lewis Hamilton ka qenë në gjendje jo vetëm të garoj, por edhe të mbaj mbrapa një pilot si Sergio Perez, pra të ndaj dy makina të Red Bull, për më tepër të mos ketë asnjë shqetësim sa i përket makinave Ferrari, ndërkohë që ka patur probleme në sprint race edhe Fernando Alonso, i cili fillimisht ishte në podium, ishte në vendin e tretë, por gradualisht ka zbritur në fund dhe nuk e ka mbyllur dot këtë garë të parë të vogël siç quhet ndryshe sprint race. Jam në studio bashkë me Indri Hoxhën nga Ilirius Motorsport, me cilin kemi komentuar në sprint race, por do të vazhdojmë të bëjmë të njëjtën gjë edhe në prova zyrtare. Indri, kemi parë një sprint race që duket ka treguar një pamje krejt tjetër të Formula 1 krahasuar me katër garat e para. Ka qenë një sprint race krejtësisht i çuditshëm, le të themi thonjza, pasi ka qenë një garë ku fillimisht ishim dje në kualifikime, kishim Fernando Alonso dhe Lewis Hamilton, të cilët po luftonin për vendin e parë, u rendit dhe Lando Norris, i cili pati një kohë të fshirë dhe më pas u rikthye koha, dhe sot ishte një rezultat, le të themi, i pritshëm deri diku, pasi Max Verstappen do të sulmonte dhe do të dilte në vendet e para. Çuditërisht, Lando Norris nuk arriti do të mbante dot pozicionin e tij. Fernando Alonso gjithashtu nuk mu arriti do të mbyllte garën, dhe pjesa tjetër ishte një spektakël, le të themi, duke qenë se patëm një betejë shumë të fortë midis ekipit Ferrarit, kishim Red Bullin dhe gjithashtu Lando Norris po luftonte për të marrë veten më sipër. Ndërkohë që sa i përket asaj çka ka ndodhur në çmimin e madh të Kinës në sprint race, në këtë moment do të analizojmë edhe gridin, radhën e nisjes, për të kuptuar nëse kjo është një radhë normale, ajo që ka kemi patur në sprint race, për gjitha të cilët nuk arritën të ndiqnin në orën 5 të mëngjesit. Kujtojmë që është nisur i pari, Lando Norris, dhe me një herë pas ti, kanë qënë 12 tituj kampion bote, 7 me Lewis Hamilton, pastaj 3 me Max Verstappen, 2 me Fernando Alonso, ka qenë një presion vërtet mjaft madh, çka në një farë mënyre edhe detyroi që të kishte atë dalje nga pista në xhirën e parë. Lewis Hamilton pati një nisje shumë të mirë, pati një nisje si dikur, le të themi, kur ishte në prime-in e tij me Mercedes, dhe i kushtoi direkte, i ushtroi presion Lando Norris, gjë që e kishte të pamundur ta mbante pozicionin. Doli jashtë piste, ishte gjithçka e pastër, thjesht ishte dobësi, le të themi, i Lando Norris në momentet e kthesave të para. Fernando Alonso mbajti ritmin, por me sa pam dhe në fund pati probleme me makinën dhe nuk mundi ta mbyllte dot, dhe kjo ishte edhe mbas edhe një arsye e cila nuk e stopoi, le të themi, për të sulmuar Lewis Hamilton. Carlos Sainz dhe Charles Leclerc patën të dy një problem mes njëri tjetrit, një sulm, le të themi, mes njëri tjetrit, të cilën fatmirësisht edhe se pati kontakt me gomën ishte, e pasme. Me gomën e pasme ishte pa dëme. Për fatin e mirë, Leclerc u ankua për këtë gjë dhe mund të kemi në vazhdimsi edhe polemika midis tyre, ose prishe marrëdhënie mbase? Në intervistat që kanë dhënë pilotët pas sprint race-it, ka patur një, po themi, ndjes jo direkte, por indirekte nga Carlos Sainz, që në rast se unë kam bërë diçka te limitit, unë i kërkoj ndjes shokut të skuadrës. Është fair, është normale që Carlos Sainz deri diku duhet të kërkoj ndjes, për të vetme në arsye sepse ka luftuar kundër shokut të tij të skuadrës, por jo sepse ka garuar keq. Flasim realitetin. Charles Leclerc ishte më ngadalt në atë moment në pistë dhe Carlos Sainz duhet patjetër kalonte më përpara. Ndërkohë që ka padur një paraqitje vërtet mjaft të mirë në sprint të Sauberit, që ka çuar të dy pilotët e saj, Bottas në vendin e 9 dhe Zhou në vendin e 10. Zhou ndërkohë e mbylli në vendin e 9, nuk u fut dot në zonën e pikëve në sprint, por realisht për atë çka Sauber përfaqëson. Dhe Zhou është një pilot vendas, besoj që kjo është një fundjavë deri diku e arritur. Është një fundjavë e mirë, le të themi, pasi Sauber është për herë të parë në mes të fushës. Pritet që normal Sauber të ketë dhe rezultate dhe më të mira me Zhou, duke qenë se është në shpinën e tij ditën e nesërme. Mirpo është, le të themi, pak e vështirë pasi skuadra ka ardhur nga një kolaps, le të themi, dhe tani po vjen, por rikthehet në formulë. Gjithashtu kemi pasur dhe Williamsin,
që ka pasur deri diku përmirësim, mirë po Sauber ishte ajo skuadra që pati më tepër lëvizje në të fundjavë. Ndërkohë, ajo që ka realisht ka krijuar polemika në momentin e nisjes, madje më saktë që pas shootoutit të së premtes në nisjen e së shunës në sprint race, ishte fillimisht fshirja e kohës Lando Norris dhe më pas ka qenë rikthimi i tij në krye të nisjes, të startit. Dhe në këtë foto ne shohim se si Lando Norris ka qenë mbi bordur dhe jashtë pistës. Jashtë limiteve. Si që shohim, pra, te vija e kuqe janë limitet e pistës. Pra ajo është viza që ndanë dhe rregulloria thotë që makina të paktën duhet të ketë një prej gomave brenda kësaj vije. Lando Norris, siç shihet, është me të katërta jashtë. Nuk e di ende pse është rikthyer koha e tij. Ka patur një arsyetim nëpërmjet stewardëve që kur kanë kontrolluar kohën e Lando Norris, ai nuk ka përfituar asgjë, paktën kshu janë justifikuar ata, kshu e kanë arsyetuar. Por këtë nuk ka përfituar asgjë nga kjo dalje jashtë pistës. Por kjo është një rregull i cili deri më sot kemi parë që edhe pse dikush nuk ka përfituar kur kemi qenë në kualifikime, koha është fshirë. Dhe ka ndodhur pikërisht edhe në këtë sprint që disa pilotë patën në kthesën numër 6 sidomos, patën probleme me daljen aty, nuk fituan asgjë, përkundrazi humbën dhe koha aty u fshi. Mirë, do të shohim se si ndryshon karriera në 5 vite. Kemi përzgjedhur 3 pilotë, të cilët në vitin 2019, po ta shohim, është bëhet fjalë për Norris, për Russell dhe Albon. Kanë qenë pothuajse fëmijë në moshën e nuk e di shkollës së mesme, kanë patur nga 3 gara deri në atë moment, ndërkohë që sa i përket çmimit të madh të Kinës në këtë vit kalendarik, garën e 5 të vitit 2024, 109 gara ka zhvilluar Norris, 109 ka zhvilluar George Russell, 86 Alex Albon. Ka qenë një mungesë e Albonit sepse dhe Albon do ishte gjithashtu në të njëjtën numër garash bashkë me Russell edhe me Norris. Kanë pasur një karrierë shumë të mirë, le të themi, deri tani, përveç Albon që ka pasur leuhatje, le të themi, por sidoqoftë edhe Albon ka treguar goxha konsistent. Sidoqoftë, kjo është një lëvizje goxha e mirë, po themi, e pilotëve që janë rikthyer në këtë çmim të madh pasi në kalendaret e tyre kanë larmishmëri garash ku kanë marrë pjesë dhe është një eksperiencë goxha e mirë për ta. Gjë që jo të gjithë kanë pasur fatin. Për të parën herë në kampionatin botëror të Formula 1, fituesi do të marrë një trofe të cilin mund ta përdorë edhe si bizhuteri të tij. Po flasim për një unazë e cila do të jepet për fituesin në çmimin e madh të Kinës dhe po ta krahasojmë me ish kampionin Farina, ai në përfundim të garës së parë ka marrë pikërisht një kuror me ullinj, ndërsa tashmë kemi një unazë e cila duket që është pse jo një vepër arti e punuar me finesë në çdo detaj të saj. To janë detaje shumë të ezeshme dhe themi shumë të këndshme të formulës. Her pas here kemi parë trofe dhe çmime të ndryshme që kanë qenë disi në thonjza të çuditshme, mirë po janë ato që identifikojnë një garë, identifikojnë një fundjavë dhe mbeten gjatë në histori. Kjo është një prej rasteve, le të themi, që është një prej çmimeve më të bukura që mund të kemi parë deri më sot, të dhëna në një fundjavë gare. Ndërkohë që sa i përket asaj çka pritet të ndodhë në çmimin e madh të Kinës, të gjithë presin me interes nëse do të konfirmohen apo jo paraqitjet e mira të Mercedesit, që të paktën në garën sprint duket se kemi parë një ndryshim të pozicioneve, një ndryshim të roleve. Lewis Hamilton tashmë është më i shpejtë se shoku i tij skuadrës sesa George Russell dhe do të provojë, pse jo, të jetë në këtë mënyrë edhe në provat zyrtare. Një tjetër pilot i cili e ka fituar, po themi, garën brenda skuadrës, ka qenë edhe Ricardo ndaj Tsunodës. Kjo fundjavë ka qenë disi e përmbysur, le të themi, në rezultatet midis shokëve të skuadrës, në këto dy këto ekipe. Gjatë gjithë sezonit kemi parë Russell i cili ka qenë përpara Lewis Hamilton, mirë po këtë garë Lewis Hamilton pati një diferencë jashtëzakonisht të madhe ndaj Russell, pati një rezultat shumë herë më të mirë ndaj Russell. Gjithashtu dhe Ricardo, pa çka se nuk ishte larg shoku i tij të skuadrës, dominoi në betejën, le të themi, në thonjza midis tyre. Ishte si në provat zyrtare, ashtu edhe në sprint ishte pozicione më lart se Tsunoda, gjë që mund t'i japi shpresë deri diku Ricardos
që mund të qëndrojë në Formula 1 nëse do të vazhdojë të mbajë këtë ritëm dhe për pjesën tjetër të sezonit. Në përfundim të sprintit kemi dëgjuar komunikimin që ka patur Lewis Hamilton me drejtuesit e skuadrës dhe ka qenë po themi brenda kufive të një komunikimi normal pa ndonjë entuziazëm kush e di se çfarë. Por në intervistën pas sprintit është shprehur që ky ishte rezultati më i mirë që un kam patur pas një periudhe shumë të gjatë. Ka qenë një periudhë le të themi 3 vjeçare, kemi kohë që nuk shohim Lewis Hamilton të jetë të paktën në podium. Dhe ky ishte një rikthim shumë i mirë i tij dhe siç dëgjuam dhe mesazhin e skuadrës, ky është rezultati që ne duam dhe kjo është rruga e durë që ne duhet të jemi, të paktën për këtë sezon. Pasi sezoni i ardhshëm Lewis Hamilton do të jetë larg skuadrës, por me sa duket kjo nuk është as pak pengesë që ai të japë rezultatet më të mira. Ndërkohë që në komunikimet me shtypin, ndërsa ne jemi lidhur drejt për së drejti edhe me cirkuitin e Shanghajit në Kinë, ka patur një pyetje vërtet po themi të drejtë dhe interesante për Lando Norris, është pyetur se kur mendon që mund të jeni gati për të fituar një garë, dhe Lando Norris është shprehur që në kohën e durë, në vendin e durë, e kemi shpejtësinë, por është një situatë të cilën ne do duhet të presim për të qenë gati. Është disi larg ende Lando Norris ndaj fitores, duke qenë se pati sot një mundësi për të pasur një fitore të paktën në sprint, gjë që e dogji dhe kemi parë rezultate le të themi jo të mjaftueshme për të qenë fitues së një gare, por kemi të bëjmë me motorsport dhe motorsporti gjithmonë ka të papritura, kështu që dhe Lando Norris nuk është çudi që së shpejti kemi një gare fituar prej tij, mbase edhe në kushte të mira klimaterike, mbase edhe në kushtet e shiut, mundësi që ai e dogji të paktën një herë. Ndërkohë që një pilot i cili nuk është se ka patur një fillim të mirë të fundjavës për atë çka makina i ka vënë në dispozicion, është Fernando Alonso dhe me sa duket është po themi euforia mund ta ketë goditur Aston Martinin, që pasi arritën të bindin Fernando Alonso për të rinovuar për 2 vite, do të jetë në moshën 45 vjeçare në vitin 2026, duket se nuk kanë qenë në gjendje që ti vënë në dispozicion një makinë të besueshme deri në fund. Kemi parë Aston Martin, e cila ka qenë prej po themi 2 viteve të fundit ka qenë në rritje gjithmonë. Dhe është një ekip që ka investuar jashtëzakonisht shumë, të paktën në pjesën teknike të makinës, kemi parë shumë përmirësime dhe normalisht ndodhin probleme, ndodhin të papritura, gjëra që janë normale. Por kjo nuk do të thotë që Fernando Alonso bashkë me Aston Martin do të ndalen të paktën për të pasur një sezon të suksesshëm. Deri tani e ka nisur mirë dhe besoj se do të zgjasë deri në fund një sukses i tyre. Mirë, kemi ardhur në fund të Speed Zone për këtë moment, publicitet dhe me njëherë sigla ndërkombëtare për të shkuar në Shanghai, në cirkuit.